Gjysma e policis në Sky e në kroqat gazetari njohur plas deklarat në fort. Në një intervjist televizive gazetari Basir Qolaku u shpre se transakcionet e në kroqat nuk kanë ardhur akoma në Shqipri pasi i emi akoma të Sky. A ishtoj se karën bomba në Ministrinë e Brendshme sepse janë 5-7% të... E policisë e përfshirë në këtë grup qatë me grupet kriminale, transkriptimet e enkëno qatë nuk kanë ardhur akoma në Shqipri, jemi e komate skaj, e qatë është shumë herë mirën në përfshirje, spa ka djeni, karëmbomba në Ministrinë e Brençme, sepse jam 5-7% e policisë e përfshirë në këtë grup qatë me grupet kriminale, janë redhë 30 në të dhënat e para dhe janë shtuar 3 fish nuk u vin materialet Ministrisë së Brendshme, pse nuk u plotësojnë ministrat dhe kryeministrat formularin për këto dosje. E dimë ne dhe spak se gjysma e qeverisë është në këtë biseda. Kta nuk është dukin dot sepse Këtë bazë nuk e ka ministria, originali është në Francë e Belgjikë dhe është dështim që të hiqet një flet këtu apo aty.